Po, po besoj që kemi qenë dëshmitor të një situatë jo të mirë atje. Edhe mendoj që pyetja më e mirë është për këto pomje që kemi. Me tregu se kush po e tensionon situatën atje, edhe cilët janë individet apo grupet kriminale që po i shkaktojnë këto tensione. Por ne besoj kjo ka fillu në procesin zgjedhor, ku ka pas zgjedhje të lira, të cilat Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë njoftë edhe procesin, po edhe rezultatin. Arsyet e mos pjesëmorës së sërbëve në zgjedhje atje ka qenë direkt presidenti Sërbisë Aleksandar Vučić, për shkak se bondat kriminale atje, lista sërbe që është vegël, dorë shtrime e tina, ka refuzuar me mojt pjesë në zgjedhje. Zgjedhje janë zhvillu, Shtetet e Bashkuara të Amerikës i ka njoftë procedurat, procesin e zgjedhor, rezultatet, rrjedhimisht, tash ne kemi proceduar me betimin e asamblesve, kryetoreve të komunës dhe vazhdimin e punës, për shkak se për ne është shumë e rëndësi me i dëshmu sërve në atë pjesë që ne jemi të interesum me bashkëpunu, po një ikosisht edhe me i ndimu për shkak se dora qeverisë nuk ka prek atje asë njëherë floka, për shkak se disa sërve ka refuzu me morë projekte edhe me bo projekte, me i lonë të varfën, duke na qit neve si qeveri kesh po flasë, ju vetëm vetë vendosim, për gjitha po shtetet tjera, edhe disa struktura kriminale e kanë mojt atje dhe rrjedhimisht këtë pomjet që janë, dhe gjitha veprimet vinë pej struktura kriminale. Shme qartë, po kjo apo shqyën nga dërkomtarët, sepse e përmendët edhe ju, pra, keni pasur bështetjen për vazhdimin e këtyre zgjedhjeve edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sot edhe pak më herët pra pam edhe deklarata të konferencës për media të Jeffrey Avenir, pra ambasadorit të SBA-ve në Kosovë, që tha se faktikisht edhe nuk ka marrë fund pra Defender Europe 2023 për Kosovën, njëjtën kohë nëse nuk do të adresohen dy kërkesat e tyre, atëherë do të vazhdojnë pasojat e tjera. Tani çfarë po ndodh? Unë mendoj ndryshe. Për shkak se pasoja duhet me shku të strukturat kriminale edhe të Vučići. Apo shkoja të ua po këthejnë ka anajon. Po në jemi Republik e Kosovës Floha. Qëtërët e kësoj Republike besojnë qëta kufit që i kemi. Nëse Shtetet e Bashkuara i njohin kufit që i kemi, i njohin procesin zgjedhor, i njohin rezultatet, duhet me njohin të edhe kryetorët e komunave në punën e tyre. A kritika ma e modhe që ka qenë është a po bashkëpunojmë ne me sërbet lokal, përshkak se ka qenë i premtim edhe i kryeministit Kurti. Kjo është mundësia jun për me i ndihmu sërbet lokal atje, edhe rrjedhemi çdo penges që në ndalën neve në momentin ku jemi, është jo demokratik, përshkak se zgjedhjet kanë qenë demokratike, për legitimitet nuk ka fojë jom se s'ka morë sërbet pjesë atje. Shtetet e Bashkuara të Amerikës më më vjekesh për qëdrimin që e kanë, por prapë për thëmë, ata janë, ne jemi aleoti maj madhë i tyne si që janë ata aleati joni. E keni një Vučić që është kriminel, që New York Times shkruun që është kriminel, ku senoti, komisioni i punëve të jashtme, në senotin Amerikan, vetë Sholle edhe Skobar, e afirmuin që po artikuli ku e li...